Në vigjiliet të Kurban Bajramit, nxënësit e medreses kanë organizuar një koncert me këngë poezi me karakter religion. Skënder Bruçaj, kryetari i komunitetit musliman, ka dhënë urimin e tij për të gjithë besimtarët musliman. Edhe një herë me Leoni, me rastin e Kurban Bajramit, ju uroj gëzuar festën. Allahu ju sjell paqe, begati dhe mirësi në familjet tuaja dhe në gjithë familjet e besimtarëve shqiptar, kudo që ndodhen. Nuk mund të mungonte edhe urimi i kryegjyshit botror të Bektashinëve, Baba Mondit, për festën e Kurban Bajramit. Komuniteti Bektashian, disa milionësh në botë, pranon se çdo sakrificë bëhet ndaj Zotit është për paqen, për dashurinë, për mirësinë. Zoti bekoft gjithëve. Nesër në orët e para të mëngjesit me qindra besimtar do të falen në bulevardin Dëshmorët e Kombit në afërsi të ish hotel Dajtit në orën 7:32 minuta.